Ndaj dhe në emër të Partisë Demokratike dhe tuaj, përshëndes përzemërsisht ata 10 mijëra shqiptar të pamposhtur që vazhdojnë uraganin e lirisë dhe i ftoj demokratët dhe demokratët në Tiranë dhe në mbarë Shqipërinë të mbështesin me të gjitha mundësitë e tyre këtë protestë. Të mbështesin me të gjithë fuqitë e tyre. Zero ndikim nga slogani i ekstremistëve të majt apo opozitarëve të opozicës, Berisha në burg PD e shitur, asnjë ndikim, zero, asnjë pengesë, sepse ata që i thonë këto ata kërkojnë me çdo kusht të bëjnë punën e Edi Ramës për protestën. Ndaj dhe i përshtes se i shoh çdo natë demokratët të palodhur, të pamposhtur, dhe përshtes të gjithë protestuesit, por i ftoj dhe më shumë, sepse po firmosin fundin e një sundimtari më të keq që ka patur Shqipëria në histori pas Enver Hoxhës. Manovrat e tij janë të destinuara të dështoj, me asgjë s'mund të përçaj opozitarizmin shqiptar. Ndaj miq, do bëni çdo gjë për të mobilizuar të gjithë mbështetësit dhe antarësinë tonë, për ta mbështetur këtë protestë në mënyrën për të marrë pjesë dhe mbështetur atë në mënyrën më të fuqishme. E ka vendosur regjimin në agoni. Nuk duhet në asnjë mënyrë, as në një tmitën e sekondës të harrojmë se çfarë kauze të drejtë mbron kjo protestë. Dhe ne jemi forca politike kauzave të drejta. Në qoftë se shef ADN në kësaj partie, në ADN e saj është të shkruar me genet e saj partie kauzave të drejta. Kështu që është kushtrim, është apel. Protesta kundër narkoshtetit, narkodiktatorit.